Në kuatër të ciklit të bisedave me ekspertët e ekonomisë që kanë aderuar në përpartit politike, sonte i ftuar është zotri Gazmenda Brashin nga Alianca për Armërinë e Kosovës, me të cilin do të flasim për programin ekonomik të këtij subjekti politik. Mirë se erdhët zotja Brashin. Para se ta fillojmë bisedën, do të doja ta ndiqnim kronikën zgjedhore të Aleancës për Armërinë e Kosovës. Mirë se gjatë. Kryetari i Aleancës për Armërinë e Kosovës Ramush Haradinaj para qytetarëve në Peshë shprehu zotimin për zhvillim ekonomik të Kosovës. Krejt çka flasim këtu e gjithkund Kosovë, krejt çka e kemi shkruar në programin drejtimi i ri, ka me u realizu. Është e mujshme, janë mundësit me u zhvillu Kosova. Kur kemi thonë se muj me rritë bruto produktin vendor, kur kemi thonë se mujmë me bo rritjen ekonomike dyshifrore, kur kemi thonë se mujmë me rrit pagat, kur kemi thonë se mujmë me ul papunësin, kur kemi thonë se mundet Kosova me u bo superfuqi energetike, kur kemi thonë që në Kosovë mujmë me pru punën që mos me pas familje që se kanë asnit punësum, ne me të vërtet e kemë mëndu. Nën kryetari par i AK-s Blerim Shala, derisa shpalosi programin qeverisës të partis, teksoj se Ramush Haradinaj është prijës i ndryshimeve në Kosovë. Në Kosovën e pranverës e këti viti, qeveria në radhë të par është kompani biznesi që trajton Kosovën si pronë private. Ekonomia prodhon korrupsion të shumët, pak fitim dhe tatime të vogla. Policia dhe gjyqësia nuk arrin të mbrojnë si duhet as veten, e lere më diko tjetër. Në këtë tubim të AK-s, Donika Kadaj Bujupi tha se me këtë parti, edhe gruaja do të ketë tjetër trajtim. Të gjitha neve, pa dallim, na mundon, pa punësia, varfria, mungesa e sigurisë për fëmijët tonë, një vend pune për vajzën ose djalin e diplomuar dhe një mundësi për ata dhe ato të cilve ju mundësua ose ju mohua qasja në arsim. Të dashur pjesëmarrës në këtë tubim, pritjes i ka ardhur fundi. Drejtuesit e AAK-s u zotuan se me ardhjen e tyre në pushtet, nuk do të lejojnë që asnjë qytetar i vendit të përballet me padrejtësi. Njëherë, zotja Brashi, mirë se erdhët në studion tonë. Fushata zgjedhore për zgjedhjet e 8 qershorit filloi sot zyrtarisht, por partitë politike shfrytëzuan edhe para fushatën për të paraqitur programet e tyre, sidomos atë të zhvillimit ekonomik. Cili është plani i AK-s për zhvillimin ekonomik të vendit që ofron me këto zgjedhje? Me disa pika do të punojmë pika të shkurta me shpjegu ku është ideja dhe koncepti. Shumë pak njerëz në Kosovë e dinë që ekziston një gasjellës në Kosovë, i cili është ndërtu vitet e 70-ta. Gasjellësi që është ndërtu vitet e 70-ta konsiston që azotiku në Obiliç për nevojat të industrisë Kosovës atëherë, fabrikës së gypave në Ferizaj, cementores në Hantelezit dhe fabrikës së hekurit në Shkup, atëherë është nxjerr ideja që të prodhohet nga gasi, nga qymyri të prodhohet gasi natyral. Në vitet e 70-ta ky projekt ka fillu, është së ndërtu, po për shkak të disa gabimeve që i kanë bënë në projekt, projekti ka funksionuar jo më shumë se 2 deri në 3 vjet. Shumë njerëz të cilë kanë punuar në këto fabrika dhe këto projekte e dinë që gasi i njëjtë është përdor edhe në cementore, edhe në Hantelezit, edhe në ngrohtoren e Prishtinës, por pse e përmenda këta? Ideja është që i njëjti gasjellës i cili është sot shtrihet prej Obiliçit deri në Ferizaj, vjen Hantelezit dhe në Shkup dhe pastaj nga trasa tjetër vazhdon deri në Vushtri, gjithsesi lidhet në fabrikën e Llamkosit dhe vazhdon në Trepç dhe i njëjti shkon deri në Feronikël. Para mendoni idenë që gasi i cili veç tani më ka mri në Shkup të përdoret traseja e njëjtë e gasjellësit i cili është veç në tokë, i cili në 95% të rasteve nuk është i këputur përveç në një hapësirë të Bon Stili, të vendosen gypat më të vegjël në trasenë e njëjtë dhe të përdoret gasi i cili veç ka mri në Maqedoni, i cili për momentin përdoret vetëm 9%. Parashikimi i jonë është që nëse e marim për bazë, për shembul Republikën e Bosnës dhe Hercegovinës, e cila në gasjellësin e saj janë të mësuar dikundrat 92.000 njerëz, nëse e nxjerrim për pjestimin e numrit banorve dhe nëse i njëjti
gasjellës. Më vonë do të përdoret për nevoja të distribuimit edhe në anvisni, jashtë industrisë e cila ju thash më parë që ku është e kyçur, mendojmë se këtu ekziston potenciali i punësimit të minimum 50.000 njerëzve. Domethënë numrat tregojnë qartë që nëse 92.000 punësuar kanë janë të punësuar në Bosnë, në transport dhe në distribuim është masë reale që vetëm në këtë projekt t'i kemi 50.000 njerëz. Për industrinë e gasjellës që planifikoni ti, punsoni 50.000 persona. Shifër kjo që përbën 1/4 e shifrës që keni premtuar për punësim pas zgjedhjeve të 8 qershorit. Keni premtuar 200.000 vende të reja pune. Është vërtet. Kosovart e kanë humbë besimin. 200.000 vende të pune sot e spigoj. Sot Kosova e ka 420.000 të punësum. Si pas Bankës Botnore, numri i të papunësuar është dikur 46%. Por në fakt, ne të gjithë e dim që ekziston një numri i madh i njerëzve, sidomos në gastronomi ose në ndërtimtari, të cilët nuk janë të regjistruar. Ne do të gjejmë modus, edhe kemi modus si do të stimulojmë bizniset që ata punëtor të regjistrojnë. Momentin që të regjistrojmë, do të kemi minimum edhe 40.000 punëtor të cilët do të regjistrohen dhe do të zvoglohet numri punësume dhe do të rritet numri i tatimeve për tatimeve dhe kontributeve pensionale të ta. Po fokusi i jon nuk është t'i punësojmë njerëz ose t'i përdorim numrat të cilat veç ekzistojnë. Më lejoni t'ju drejtohem t'ju jap disa ide. Në minierën e Trepqës ose buzë qytetit të Ibrës, sot ekzistojnë grumbuj të madhë të dzeheve, të cilat vitet e tana jon derdh buzë qytetit të Mitrovicës. Analizat e ekspertëve tregojnë që grumbujt e metalurgjisë së cinkut, të cilët gjenden mbi, të cilët janë mbledh 60 vjet, nëse reciklohen, nëse bie industria më e re, nxjerrim diku rreth 50% të hekurit. Para mendoni qytetarët e Kosovës, kur çfarë situatë kemi sot, kur ne i ngasim automobilin dhe shkojmë në çfarë do drejtimi të qytetit, buz rrugës, buz asfaltit, shohim hekurishte edhe automobila dhe kamion të cilët përdoren për prodhimin e hekurit dhe të njëjtë dërzohen, transportohen për Maqedoni. Do me thonë, ne e kemi metalin, e kemi mundësin, e kemi rudën, e kemi dzenë e cilat gjendën në bitok. Paramendoni për me nëzjerë atë dzehe duhet 800 drenimi metra poshtë, na e kemi në altë. Që ka ndodhë? Ndodhë që me vitet të tana, piriti edhe meturinat e metalurgjisë të cikut transportohen në portin e Tivarit dhe derdhe në anije dhe pastaj prej anijeve transportohen në Kinë. Cikli i transportit është dikun dhe 45 ditë. Shtrohet pytja, a duhet na me qenë shumë të menshëm, me e kuptu që na duhet me e pru industrin edhe industrin me vendos në bazë, industrin me vendos në vend ku janë potenciale dhe të prodhohet hekuri. Njerë gasjellësit, nëse veç realizohet ky projekti juaj, a nën kupton kjo se ekonomitë e vendit do ta kenë më lirë gazin? Gasjellësi i ka edhe input të tjera. Ne flasim për mundësinë e transferimit, e përdorimit të qymyrit dhe shëndrimit të tij në gaz. Edhe gjithë ne flasim që kemi investitor edhe kemi 2-3 investitor potencial të cilët janë të interesu me hinë këtë projekt. Para mendoni nëse ne e bojmë rjetin ekzistus, edhe e bojmë rjetin funksional, edhe të njëjtin rjet e bojmë distribuimin në pranvisni. Do me thonë interesi ti do tjetë shumë i madhë pasi që veç e ka një infrastrukturë ekzistuse, të cilën vetëm do të përdorë dhe do të bojë distribuimin e ti. Infrastruktura ekzistuar? Infrastruktura, jo, nuk e infrastruktura, ekziston gasjellësi i cili lypë modifikim, në më thonë t'jemi t'kjartë, më sfitojnë për shtypi që gasjellësi ekziston vetëm duhet të jenë funksional, ekziston traseja, ekziston gypat të cilat që në gjendje jo funksionale, por më vendosin e gypave më të vegjil, mrena, dhe vendosis nën stacioneve a i mund të jetë funksional me shumë pak investime. Sa do të kushton të ky projekt është kogja vullimin në asë? Projekti do të kushton të kune 65 milion euro, por këthimi... 65 milion euro, si do të siguroni këto mjetë? Dijoni, është pytje shumë e venë. Shumë shpesh, parti tjera, oponent tjera politik, flasim për miliarda investime. Do t'i bim 1 miliard, 2 miliard, 3 miliard. Njerës e Kosovar duhet me kuptu një sen. Që ne jemi shteti cili kemi mas shumë të depozita
kundrual kokës banorit në krahasim me gjitha shtetet përreth. Ne kemi diku në 2 miliardë gjys depozita të qytetarëve të Kosovës në bankat të Kosovës. Kemi diku në 2 miliardë e 600 milion depozita të kosovarëve të cilët jetojnë jashtë Kosovës. Jo, dëshiroj me spjegu diçka tjetër. Kemi diku në 630 milion euro remitenca të cilët vinë legalisht në Kosovë e paramendohet që janë dikur edhe 800 milion tjera që vinë prej kanaleve të ndryshme. Kosova nuk e ka problem, nuk i ka problem mjetet. Kosova i ka problem idet. Shumë shpesh, për me simplifiku iden, shumë shpesh balafaqohet me njerëz të cilët i kanë mjetet, e kanë kapitalin, por nuk e kanë iden çka duhet me bë. Në kuadër të agjencionit për promovimin e investimeve, ne do të krijojmë një ekip, një grup të madh të hartuash të projekteve që do të jenë edhe ndërkombëtar, edhe kosovar, të cilët do të mirën me, në thojza, prodhimin e projekteve. Prodhimi i projekteve nuk kupton që bëhet një analizë e tregut në bazë të shënimeve që i marrim nga dogana, edhe të njëjtat e bëjmë orientimin e investimeve. Edhe neve nuk na ndodh që me një Kosovë të kemi 2500 pompa të benzinës që nuk i ka teritori i Rumanis, ose nuk na ndodh i cili kemi përmise 240 bazene të cilën nuk i ka i gjithë teritori i ex-Jugoslavis, e shumë e shumë biznise të cilat janë të duplifikume. Po projekte tjera keni përveç gazelsit sot? Normal, projekti jonë kryesor është... Që do të apuqizonte zhvillimin ekonomik të vendit? Projekti jonë kryesor në mesë tjera është projekti i ndërtimit të blokut energetik termocentralit 3, i cili do tjetë 2100 MW, i cili do të ndërtohet në disa faza. Paramendoni që ky projekt është përfol me vite të tëra, edhe ka pas një tentim ose disa tentime dhe i njëti nuk ka qenë funksional. Nuk mundëm me i pru investitor të hujën Kosovë nëse nuk kemi rrymë. Na sot e kësaj dite nuk kemi rrymë për nevoja tona deri sa gjysa ose temi 80% e industrive janë jo funksionale. Si do të ftojmë një investitor të hujën Kosovë, kur serin elementar rrymën nuk e kemi. Përveç asaj, 2100 MW është para pa që do të balansoj numrat e eksportit dhe importit. Qytetarët e Kosovës e din që balansi në mes të eksportit dhe importit është 93% me 7%. Eksportuesi më i madh i parave është pikrisht Keku. Do të thotë, çka ndodh? Shumica e energjisë, diku rreth 120 milion euro në vjet, derdhen në gjellogari të prodhuesve tjerë të rrymës, për me pas në rrymë. A na flasim që jemi shteti i treti, i katërt, jo flasim, po është realitet, jemi shteti i treti, i katërt me rezervat të qëmyrit në botë. Çka, ose të thjeshtojmë, ne jemi në situatë që jetojmë... Ju premtoni të paktën që do të siguroni energji të mjaftueshme për mes termocentralit Kosova. A do të kete edhe zbritje të çmimit të konsumatorit për energjinë elektrike me që është një çmim goxha i lartë si pas qytetarëve të Kosovës? Definitivisht që do tjetë zvoglim në aranjmanin që do të bëjmë me investitorët e huj, me siguri që do të kemi parasysh paketën sociale. Po kuptoni një sen, implementimi i teknologjisë më të re për prodhimin e energjisë, nuk nënkupton vetëm prodhimin e energjisë elektrike, po prodhimin e energjisë elektrike me një kosto më të ulët, më të përballueshme, se dhe vetë qytetari i Kosovës, edhe investitori i huj, parametri elementar që do të interesojë është sa është çmimi i energjisë elektrike. Po nuk duhet me qenë shumë i mençur me besu që nëse çmimin e kemi në tokë, edhe eksploatimin e kemi sipërfaqësor, do të thonë lëndën e parë kemi sipërfaqësore, rezervat i kemi rezervat që s'do të mund të shfrytëzojmë edhe 100 vjet e ardhshme, është iluzore me besu që na nuk do të kemi kostën e përballueshme edhe për amnisti, edhe për investitorët e huaj. Po, zoti Abrashi, ajo çfarë intereson qytetarëve më shumë është punësimi. Keni premtuar punësim në çdo familje, një të punësuar, gjithsej 200.000 vendet reja të punës. A do tjetë e fështirë të realizohet? Kështë e vërtet është numër imaginar. Edhe unë, kur takona me kolekte, me flasin edhe thënë gazmend, a është real kjo numër. Për me qenë ma i prekshëm, në Kosovë janë dikon dhe 63.000 arka fiskale. Dhe më thonë, arka fiskale, bizniset të cilët e përdorin një ark fiskale. Dhe më thonë, ajo është një parametr për me besu që një biznis është funksional. Nëse imaginojmë që se cili biznes, do më thonë 63.000 biznise, në vit
ose brenda një viti e gjysmë, e shton vetëm një punëtor. Na do të kemi 63.000 punëtor të punësuar. Dhe kohore keni para parë punësimin e 200.000 personave të rritur? Periuda kohore të e cila është para parë është para parë për 4 vjeçarin arshëm. Po, kjo periuda 4 vjeçare i referohet temave të cilat i bisedohet, do të thonë gërshëtohet me termocentralin i cili do të ndërtohet 2100 megawatt, me projektin e gazjellësit të cilën e përmenda, me rifreskimin ose investimet të reja në kombinatin Trepça, për shkak se shumë pak njerëz e din që sot në Trepç shitet koncentrat. Koncentrat është diçka përmes qenë thjeshtë dhe popullor, është një përzirje cila është gjysmë metali, gjysmë dhe, dhe si till dërgohet në shtetet e jashme, për shkak se na nuk e kemi elektrolizën, nuk e kemi elektrolizën në funksion. Çka ndodh? Ndodh e shesim një mall i cili e shesin 5 deri 10 herë për shkak se nuk e kemi mundësinë me bo elektrolizën e cila dikur ka ekzistuar në Trepç. Ndërtimi një elektrolize e cila imbulon këto kapacitetet ekzistuese kap shumë, ndikon prej 40 deri në 50 milion. Paramendoni një ide, paramendoni, kuptoni çka po ndodh me Kosovën. Po ndodh që mallin të cilin mundem me shit minimum 5 herë më shtrejt, jem të ishit për shkak të mungesës e kapaciteteve. Na qeverin e sodit, qeverin deri tash ekzistuese, vazhdimisht i dedikohet, nuk ligji nuk na lejon, s'ke mundësi ligjore, jemi të qartë. Populli duhet me kuptu... Që që s'është realizuar deri tani ky projekt infrastruktura ligjore? Populli duhet me kuptu që ligjin e marrojnë njerëz. Edhe ligjin e ndrojnë njerëz, veç duhet me pas arsye për mundru ligji. Po nëse s'ka pas vullnet për... E njëjta qeveri, e cila ka qenë deri tash, për miliarda të cilat po zotohet që do t'i bjen, është limitu me mungesën e ligjit. Shtrohet pyetja pse tash ekziston mundësia. Mu kriju një ligj edhe njëjti ligj na lejon mundësinë që t'i bëjmë jetën mbrapa. Do të thonë te skjarojmë. Njerëzit e Kosovës duhet me kuptuar që ligjet i bëjmë na. Parlamenti është institucioni ku ligjet i bëjmë, duhet me pas arsye dhe ide pse i bëjmë. Shefemi mas ligjit, për shkak se i njëjti po na krijon më shumë telashe se probleme, se jemi të qartë, momentin që është telashe e ndron ligjin. Po zotja Brashi. Edhe një detaj, po vjen keq se nëse me lejoni të shfryzoj rastin, ideja ligji prokurimit. Sot neve na ndodh që objektin, rrugën, ndërtesën, institucione ose çka do të ndërtojmë, pasi që të ndërtojmë mas një vite, mas dy viteve ajo objekt do kështë që është i vjetër 20 vjetë. Çka ndodh? Për shkak se ligji i prokurimit është i parapam që ekonomikisht ose duhet me qenë tenderi ofertuesi më i liri, neve na ndodh që e marrojmë sot një rrugë edhe të njëjtën rrugë kur shkojmë pas një vjeti e ndrojmë. Ideja jon është që do të përdorim modelin e shteteve të Beneluxit. Nëse kemi 5 ofertues për një tender të caktuar, atëherë do të insistojmë që në parlament të krijoj mundësinë që ofertuesi që është më i lirë edhe ofertuesi që është më i shtrejtë të dalë pi konkurrencës. Edhe të shqyrtohen ofertues tjerë. Mos na ndodh që një rrugë të marrojmë 5 herë, ose si thot fjala vjetër popullore, fukaraj marron gjithmonë dy shtëpia. T'jemi të qartë. Zotja Brashi, shumë shkurt edhe një pyetje kam. Keni premtuar rrugën mesatare 1000 euro, është shifër shumë e lartë. Dikur Kosova edhe qytetarët e Kosovës kanë qenë, janë përdorë si parametër që janë popull ma optimist në botë. Besoj që kjo optimist e njerëz është hupë. Është hupë për shkak të shumë manipulimeve që i kanë bërë. Nëse këto parametra të cilat i përmenda në pikat shkurta, se s'pata mundësi me elaboru, plotësojmë jo mi bindun që do të mrinë dhe rritaj cipën. Kretë që ka duhet me bu popull i Kosovës është me radhon... Me këto projekte do të realizoni pagën mesatare 1000 euro. Me këto projekte do të realizoni pagën mesatare 1000 euro, por ky popull duhet me votu për ndryshime. Drejtimi i ri është ai drejtimi cili do të udhëheq rrugën e popullit dhe do të udhëheq Kosovën drejt Bashkimit Evropian. Faleminderit zotja Brashi që ishit në studion tonë për këtë bashkëbisedë.